shkruan Gjergj Zefi. Rreshtimi thuajse masiv i mbështetësve të foltores dhe partisë së Ilir Metës në pozicionet politike të Athinës zyrtare kundër Shqipërisë kanë krijuar një realitet të rrezikshëm. I rrezikshëm nga që ka shumë gjasa që me acarimin e debatit Athinë-Tiranë vijimin e mbështetjes nga ky grup. Ta lënë Edi Ramën në një pozitë pamerituar të heroit himarës nga ata që duan ta kthejnë kështjellën e shqiptarizmës në një enklav greke. Opozita e djathtë është kthyer në një PPDN, e cila rastin e Fredi Belerit e mbron me fuqinë e Athinës për të rrëzuar apo vonuar Shqipërinë në hapat e mëtejshëm të integrimit. Kjo lojë politike ndihmon ndoshta në mënyrë sipërfaqësore qeverinë greke për ta mbajtur në presion Edi Ramën për çështjen e marrëveshjes së detit, e cila pritet hapet së shpejti në Hagë, apo edhe çështje të tjera në politikën e saj të brendshme. Edhe pse zgjedhjet e fundit treguan të kundërtën, siç ishte rasti me dy kandidatët për kryetar bashkie në Athinë Selanik, dy qytetet më të mëdha greke që erdhën në Himar për të kërkuar lirimin e Belerit por humbën zgjedhjet vendore, presioni i Athinës nuk e dobëson Edi Ramën, përkundrazi e forcon edhe më shumë. Një vonesë qoftë edhe një vjeçare për të mbajtur peng një kapitull të antarësimit, të cilët ecin me hapin e breshkës, nuk është se e vonon më tej një proces të ngadalt, që nuk duket se do të shpejtohet edhe sikur Fredi Belerit bëj betimin si kryetar i bashkisë së Himarës. Malizi dhe Serbia janë kandidat në BE mbi 6-7 vite para Shqipërisë dhe sot nuk kanë arritur ende në gjysmën e pjesës që duhet përmbyllur për të marrë viston finale të antarësimit. Nëse ka vullnet politik, Bashkimi Evropian mund të kalojë edhe 10 procese për një herë, apo edhe të gjithë kapitujve, siç mund vonoj për të tjerët. E gjasat janë me krijimin e paradhomës së antarësimit nga Macron, që e quan komuniteti politik antarësimit vonoj më shumë se 10 vjet. Pikërisht për këtë presioni Athinës nuk mund të quhet një instrument që mund të destabilizojë Edi Ramën, përkundrazi mund ta forcojë, duke mbajtur qëndrime kritike ndaj Brukselit e të vazhdojë lidhjet e dyshimta me Erdoganin apo sheikët e Gjirit Arabik, gjë që e vështirëson edhe më shumë presionin për shkeljet demokratike dhe standardet e të drejtave të njeriut, pra e thënë në mënyrë taktike dhe logjike. E gjithë kjo rrëshitje në pozita filogreke është e padobishme, se në fund të fundit nuk sjell asnjë rezultat në shtëpi. Nga ana tjetër, parimisht dhe politikisht, dalja në pozita mbrojtëse të sa ashtu quajturës pakicë greke në Himar është një skandal i madh politik që mund t'i firojë menjëherë edhe votat e nacionalistëve në zonë, dhe ç'është më e keqja në të gjithë vendin, mjafton një fushatë polarizuar, të cilën Edi Rama e bën mirë dhe i ka të gjitha mjetet për ta bërë, që ta akuzojë të gjithë opozitën si një grupim që kërkon ta kthejë Himarën në enklav, e në këtë rast të gjithë votuesit nacionalistë do t'ikin nga sytë këmbët për të votuar edhe për djallin, vetëm që të mos vulosin grekët në Himar. Edi Rama, siç mësohet këto ditë, do të nxjerrë të gjitha të dhënat e operacionit të Fredi Belerit, por edhe autoriteteve greke në fushatën e majit. Në fillim do të dalin në proces banor të bashkisë së Himarës, që do të tregojnë se u janë premtuar pasaporta greke, ndërkaq që Rama, domethënë PS-ja, do të publikojë itinerarët e karvanëve elektoral të ardhur në Himar në maj, kësaj radhe jo me autobus, por me makina private, dhe të shpërndarë në të 5 pikat kufitare që Shqipëria ka me Greqinë. E gjithë kjo operacion është financuar nga Athina e për këtë partnerët, pra Amerikanët dhe vëndet të BE-s, kanë sjell dokumentet e duhura të cilat ja ka përplasur në sy edhe kryeministrit grek Mitsotakis. Nuk është rastësi që kancelari gjerman Olaf Scholz kundërshtoi presionin grek për çështjen Beleri, nuk është as pak rastësi që kryeministri i Britanisë së Madhe Rishi Sunak nuk e priti fare Qiriako Mitsotakis si në Londër, duke e krijuar një precedent të rënd për Athinën nga vendi që e ka mbrojtur aq shumë. Nuk është rastësi gjithashtu që media politike italiana kanë hapur dje çështjen e çamrisë. Është pikërisht gazeta Il Riformista e përditshmja e drejtuar nga ish-kryeministri Matteo Renzi, aleat politike Emmanuel Macron, që anonçoi për të parën herë pas shumë vitesh çështjen çame, e cila e hapur një herë nuk mbyllet më. Të gjitha këto vetëm e rënojnë opozitën që ka rrëshitur në pozita filogreke, njerëzit e së cilës nëse realisht do të donin të sulmonin për klientelizëm dhe parregullsitë në zgjedhjet e Edi Ramës, do të duhet edhe të kundërshtojnë përpjekjet i ofertë të Fredi Belerit për të ndikuar në zgjedhje nëpërmjet Athinës. Opozita do të duhet të bënte e të bëjë një betejë për një fushatë zgjedhjesh krejtë të re në Himar, duke përfituar edhe nga konsumi total i Orgogoros, të cilin Edi Rama e quan minoritar, një lloj si Beleri, të nxjerr sa më shpejt një kandidat të ri që të jetë ndryshe nga Goro e nga Beleri, një kandidat shqiptar pa letra greke e që të luftojë fort kauzën e pronave dhe koncesioneve korruptive në të gjitha projektet turistike të territorit të Bashkisë së Himarës. Të denoncoj të gjitha parregullësitë, të kërkoj votën qytetare për t'i prishur të gjitha këto allishverishte. Nga ana tjetër, të mbroj fort kauzën se Himara është shqiptare dhe opozita nuk do të lejojë asnjëherë që dikush ta sakrifikojë këtë tokë të mbrojtur në shekuj vetëm për interesa meskine të kastës politike. Kështu po, që jo vetëm fiton zgjedhjet në Himar, por bën hapin e parë për të rrëzuar përfundimisht Edi Ramën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.